Rezultat historik për peshngritësen shqiptare Evangeli Veli, e cila është shpallur kampione e Europës, përmendëm fakt që në hyrje të misionit, ajo ka fituar medaljen e artë në stilin e shkëputjes dhe në dy garsh për peshën deri në 55 kg në kampionatin evropian të peshngritjes që u zhvillua në Tiranë, kryeqytetin e Shqipërisë. Veli bëri një paraqitje të shkëlqyer në këtë garë, teksa fitoi dy medalje të arta dhe një të argjënt, kjo për shkak edhe të peshës trupore. Ajo fitoi fillimisht medaljen e artë në stilin e shkëputjes, ku realizoi me sukses çdo tre provat për ta mbyllur me 95 kg dhe duke lënë pas Ukrainasën Konotop dhe Belgian Sterks. Rivaliteti mes këtyre tre peshngritësve u pa edhe në stilin e shtytjes, me Velin që sërish i kaloi me sukses të treja prova, duke mbyllur me 113 kg garimin e saj. Ndërkaq, nuk po zgjatem më shumë në detajet e garës, duam më njëherë të flasim me Evangeli Velin edhe ta pyesim se si ndihet dhe çfarë do thotë kjo fitore për të. Evangeli, përshëndetje, urime, shumë urime. Përshëndetje, faleminderit për ftesën. Si ndihesh? Çfarë do thotë kjo fitore për ty? Me sa ti ke patur një vit të vështirë, ke patur dhe një dëmtim, kështu që ka qenë vërtet një triumf që me zgjeprisje. Po, patjetër. Jam shumë e gëzuar. Nuk mundem ta shpreh me fjalë ç'a është kjo medalje për mua, se janë shumë vite stërvitje, shumë vite punësh që harit të shpërblen me këto medalje. Edhe brenda në Shqipëri, akoma gëzimi është akoma më i madh. Çfarë ndodhi në momentin që se pam edhe nga kronikat e lajmeve kemi parë që u përlote, pra në momentin që e sigurove fitoren, çfarë të shkoi në përmendje? Çfarë ndjeve? Të gjitha ato janë ato sekondat që kalojnë në mendjen tënde, gjithë ato që ke vuajtur, gjithë ato që ke kaluar, edhe në fund fare hipën te shkalla më e lartë në podium, edhe ndihesh atë kënaqësinë që thua, ja vlen, të gjitha ato që kam kaluar, ja vlen. Ja vleti çdo sakrificë për këtë fitore. Po mos gabojmë, ti ishe bindur për fitore. Në një farë mënyrë e prisje këtë rezultat. Nuk është se kishe shumë hezitim. E prisja e dia kishe stërvitur shumë. Dia rezultatet e mia ku ishin dhe ku mund të harria. Asnjëherë nuk mund të jesh i sigurt se gara ka shumë gjëra. Të papritura. Nuk mund t'i dish asnjëherë, po në rezultatet e mia dhe në forma që unë isha, e prisja që do të dilja e para. Edhe dole. Sa ori duhet një kampioni që të punoj në ditë? Dhe për sa ko ke punuar Evangeli që ti të dilje sot kampione dhe të gjithë njerëzit të shpërndanin videon tënde, të postonin, çdo personazh politik, qeveritar, aktivist, edhe të krenoj me ty, por nuk e kuptoj se sa lodhje dhe sforco është. Unë peshngritës dhe kam fituar kinë moshën 11 vjeç, po këtë flas për sportin elitar, atje ku sporti bëhet punë, se është punë edhe për ne, me 6-8 orë në ditë stërvitje. 6 deri në 8 orë stërvitje në ditë? Po. Wow. Kam këtë 2014, kë nuk e kam lënë stërvitjen as edhe një ditë, akoma dhe kur isha dëmtuar, kishim gjetur mënyrë që të stërvitëshim pjesë trupit të tjera që nuk kishin të bëjnë me dëmtimin tim. Duke qenë se Eriona të pyeti pak se si u ndjeve kur more çmimin, unë jam kurioz si u ndjeve kur e pe që shumë njerëz kishin ndarë momentin tënd të fitores. Kam marrë shumë dashuri, jam shumë këdi. Na gjithë kjo dashuri që përmarë në njerëzit më duke të pabesueshme, duhet të falenderoj të gjithë, të gjithë. Nuk kam haritur të përgjigjem, po mundojmë të përgjigjem të çdo njeri të dërgoj një mesaj personal, që t'i falenderoj për gjithë këto urimet dhe fjalët e bukura që kanë në dhenë për mua. Do na i tregosh pak thojnë, se po kalujem nga një temë në tjetërën, mos gabojmë, janë me... Okej, me Shqiponja, na, ashtu të doja të tishinim. I bëre posaçërisht për kampionatin, besoj. I bëre, dhe të ajo, vajza kemi bëri, akë nuk e dinte, i thash do të bëj një Shqiponjë, pa mua, që do Shqiponjë, i thash me dua, se i dua të thajnë të mija, dhe kur më pa, më ka dërguar një mesaj, më tha mua, nuk e besoj, më tha mua, onë të bëra të vitojnë. Nuk e dinte që ti ishe një kampione. Jo, më tha mua Shqiponjë, në qëneti me Shqiponjë, i thash më tjeshtë e dua të kemë në thajnë të mi. E qartë. Folëm për stërvitjen, për sakrificat, për ato orët e mundimshme që ti du të kalosh deri sa të bësh kampione. Po kushtet, si janë kushtet e peshëngritjes, vëndet ku stërvitesh, si janë kushtet? Unë nuk stërvitim në Shqipëri, e kam thënë shumë herë, stërvitim një shtetit,
Dhe kjo sepse në Shqipëri nuk ka kushte. Nuk, në kjo se flasim për kushtet në anë palestre këtu, në Shqipëri është bërë në Parkun Olimpik një palestre shumë e bukur, që edhe afrohen të sportistat ato që duan që të stërviten. Në kushtet e tjera pasaj, pa tjetër, me sa di unë, nuk e di në kjo se ka ndryshuar diçka, i mungojnë fizioterapistët, unë kam fizioterapistin tim personali, cili me shpenzimet e mija erdi të gara, ime këti ishte këtu afër meje se për shkak të këtë ime, se nuk jam 100% mirë. E kuptoj. Po me sa di edhe në Shqipëri kanë mungesë na doktor, na fizioterapist, që janë gjërat më kryesore që duhet të ketë një sportist. Edhe për mua e kam thënë shumë herë në Shqipëri, kemi shumë fëmijë të rinj, se unë jam çik më e madhe tashi, që do vazhdojnë sportin, edhe ata duhet të mbështeten, duhet të bëhet një ambient si kam sportiv, diçka duhet të bëhet të sportin, ku... Ti ofrojnë kushtet e duhura, pra po thua? Po. A nuk është kosto e madhe për ty, pra ti paguon një fizioterapist, të stërvitesh jashtë Shqipërisë, e ndërkaq ngre flamurin shqiptar aty, kur ngre dhe medaljen? Pra përfaqëson Shqipërinë, po ndërkaq sakrifikon vetë? Po, pa tjetër, edhe ajo ishte diçka ke unës jo dhe bëgjitha të sakrificë, këtë harri dhe të marri gjithë të kënaqësin brapa, duhet të besoj se gjithë po fitojnë po ndryshojnë në Shqipërinë. Ka fiduar këtë vjetë në dhjetor ku është ndryshuar ligi sportit, sidomos për peshëngritjen, edhe i falenderojmë të gjithë peshëngritësat për këtë ndryshimin që është bërë për sportin tonë, se ka qenë një ndihmë e madhe. Me gjitha të kanë qenë disa vonesa, po janë miratuar ligjit me sa di, shteti kanë nxjerrë bugjetin, edhe ne po presim të shpërblehemi për medaljet që kemi haritur, me çik vonesë dhe kjo gjena... Për medaljet e mëparshme, po thua, jo të aktualet, këto aktualet. Jo, po flasë për atë që kanë kaluar. Për shumë, sa vite datojnë këto medaljet që endë s'keni marrë shpërblim? Botrorin, në mos gabojmë, apo? Për botrorin, po i fjalë për botrorin. Për botrorin. Për botrorin që ti ke marrë një pozicionim goxhatë mirë të paktën dhe ndërko duhet ishe paguar, por nuk ka ndodhur kjo gjë. Në botrorin isha e katërta, dole e katërta, nuk kisha mundësi të përfundoja garën, sepse ka marrë ime të shumë keqë. Por ato që fitova unë a botrori, për mua do ishte një letësi shumë e madhe, se do emocionet e mi ato që unë shpërteva pasi mbaroj kjo gara, ishte shumë sepse unë di se sa shumë kanë sakrificuar prindit dhe familja ime dhe unë vetë, edhe sa lek ka kushtuar që unë të kisha mundësim të garoja në këte vëpjane. Qiko, mua më bëri përshtypje në një intervjistë të ndën të thua. Peshëngritja u shprej revoltuar se si endeve jonë të përdoret si argument fakti që ajo jeton jashtë dhe ndaj nuk imbulojnë do të shpenzimet. Pra Shqipëria nuk imbulojnë do të shpenzimet. Ndërko, parat që duhet merte nga vëndi i katërt nuk i ka marë dhe është dhe një moment tjetër që ti edhe operacionin të ndë ke finansuar vetë. Pra po gjithashtu edhe shpenzimet e operacionit kanë qenë nga GBO-t. Dhe e mbyll intervjistën duke thënë që më kanë ftuar dhe vëndet të tjera dhe nuk kam shkuar të garoj për ta. Po, e vërtet është po, unë jetoj jashtë Shqipërisë, nuk është, atje kam punën time, atje jam rritur, nuk është më më ofruar një punë dhe një jetes në Shqipëri dhe unë nuk jam ktheu në Shqipëri. Jetuar jashtë Shqipërisë, atje jam rritur dhe atje kam anën financiare time, që unë të mundem të bëj sport e kam garantuar jashtë Shqipërisë. Cili shtet e ka ftuar konkretisht, Evangjeli? Unë kam vitet e fundit, ke kam iku në Angli edhe punoj edhe në Angli të shqis infermjere, kështu që kam patur oferte dhe ati. Si infermjere? Dhe të jesh edhe të jesh konkurente nga për Angli. Interesante kjo, dhe më thënë, kjo profesioni. Ishte diçka që e doje ti, dhe më thënë, e zgjodhe vetë? Po, më ka pëlqyer mjekësia, po mjekësia kërkon, më shumë orë se sa kërkon peshëngritja. Po. Po, nuk të siguron medalja ma, përveç ndoj një Nobeli nësë arin të bësh kënstare. Po, duke betur të mundësia rikëthimit tëndë, ose nëse, qëfar kusht është duen plëcuar që të mund të rikëthesht i këtu edhe të stërvitesht i këtu? Apo nuk e mendon fare sepse i ki siguruar gjërat edhe jeta jo dhe ka marrë një loj drejtimi? Jo, nuk është diçka që nuk e kam menduar, unë kam thënë dhe herë tjetër, nuk kam thënë kur që unë nuk them në Shqipëri, po kushte që të kthesh në Shqipëri duhet për matë të garantuar një jetë, sepse unë tashi jam jashtë shtetit, atje kam shpinë time, kam të tërë, kam bërë një farë jetese dhe ato po vazhdoj i përbëj. Në Shqipëri këtë vi
duhet dikush të më garantoj që jeta ime këtu do jetë do jo vetëm sa të ha bukë. E qartë. Atëherë dikush mund të pyeste nëse ti je kaq mirë, ke siguruar jetën, i ke vënë gjërat në VIP, pse të mos garosh për Anglinë për shembull? Po. Me që ta kanë kërkuar. Pse të garosh për Shqipërinë? Pse është e rëndësishme për ty? Unë në Shqipëri kam lindur, jam rritur, babai im është këtu. Për mua është shumë e rëndësishme vërtet arse vim nga një familje i kam patur në ushtri gjyshin dhe gjyshin time. Janë disa gjëra që i kam në familjen time dhe kam dashur, kam patur kënaqësi që të jem në Shqipëri. E kuptoj. Është edhe një kërkesë e tyre dhe këtë duam përgjigjet sinqert. Është të prindrit të tij. Po, është dhe një kërkesë e tyre që Evangjeli, ne kuptojmë që nëse ti do të ishe përfaqësuese anglisë, do kishe më shumë të ardhurë financiare, do kishe një pozicionim më të mirë, do kishe mundësi që të stërviteshe, mos shpenzoje kaq para, por të lutem bëje për ne. Jo, prindërit e mi më kanë thënë të bësh atë që bën të lumtur, ndaj ajo që do të garantoj ty jetën, sepse sporti një ditë do mbaroj edhe jeta ime do vazhdoj, dhe unë duhet të kem mundësi të jetoj. Po, ty të bën të lumtur ama kur ngre flamurin shqiptar. Është të sjell kënaqësi. Patjetër, më bëri të lumtur, më bëri të lumtur se ngrita brenda në Shqipëri në radhë të parë. Më bëri të lumtur se shumë njerëz janë gëzuar me këtë arritje time, edhe tregova përveç se un kam punuar aq shumë, po edhe një femër mund të bëj shumë gjëra që shumë njerëz na paragjykojnë edhe na tregojnë çik me gisht, që femrat nuk mund të harrin ato që mundin. Në këto rezultate të tilla, sepse mos gabojmë edhe në reagimin e ministres Kushi për herë të parë, një vajzë shqiptare ngre lart flamurin kuqezim me 3 medalje ari, si kampionja e parë në peshngritje. Pra vajza e parë kampione në peshngritje. Kështu që ke thyer disa rekorde. Po e përmendi pak Flori në fillim, edhe dua ta lidh me mbështetjen. Nuk ka patur, domethënë ka patur shumë reagime, reagime nga kryeministri, reagime nga ministra Kushi, mbas edhe nga personalitete të tjera të politikës. Shumë mbështetje, nuk e di, besoj je ndier mirë, po vetëm kurioze jam, e ke patur po këtë mbështetje në momente të vështira, për shembull në kampionatin evropian të Rumanisë në 2018-ën, kur ishin në pozicion të vështirë? Unë në kampionatin e Rumanisë 2018 nuk kam marrë pjesë. Kam marrë pjesë në Rusi. Isha vjet. Aty e mund të them kryetari i bashkisë zoti Rion Belia ka besuar shumë te mua si edhe shefi i klubit i Tiranës në një moment asnjëri nuk e besonte se unë do marrja medaljet, ata të dy kanë besuar shumë tek medalja edhe më kanë mbështetur goxha, mund të them. Po. Pra, kjo mbështetje ka qenë dhe më përpara. Ka qenë për nivelin që unë kisha si sportiste, ka qenë mbështetje që më takonte. Eriona ndoshta e ka edhe për një moment që ka qenë goxha delikat. Nuk është se s'ndodh në Shqipëri që ne të fitojmë një kampionat dhe më pas të dalin rezultatet e dopingut, të cilat janë zhgënjyese. Dhe ti ke patur një rast në 2018-ën, në mos gabojmë. Po, në 2018-ën kam patur një rast në të cilin kam bajtur në gjyqje dhe gjyqjen e kam fituar. Sa do të kam mbështetje, në atë moment federata ishte tërhequr nga, nuk ishte asnjë federat, sepse presidenti federatës ishte tërhequr nga federata, edhe asnjëri nuk ishte pranë meje, unë kam fituar gjykimin 2018-ën. Flasim për Europianin e Rumanisë apo jo, vetëm për ta saksuar. Ti gjykimin e ke fituar? Po. Okay. Për sa i përket testit të antidopingut që doli në atë kohë, doli pozitiv? Po, po. Okay. Okay. Dhe flasim gjithmonë 2018 për pjesëmarrje, domethënë që tu mohua mundësia për të marrë pjesë në kampionatin evropian në Rumani. Po. Ai pra, kësaj ju referova, kështu që isha në rregull un kur thash prap momentin e vështirë në evropianin e Rumanisë. Po pse ndodh kjo Evangjelit me pse ndodh kjo me konkurrentët shqiptar? Ë vjen si mungesë e informacionit, vjen si mungesë unë nuk e din kjo pse kishte të bënte shumë shkaku që nuk kishte asnjëri në federatë atë moment edhe nuk u mor asnjëri, nuk e di po ka të bëj sepse unë nuk dash asnjë lloj rëndësi te kjo gjë, domethënë nuk më interesonte të dilja nëpër media dhe të thoshja jo unë kam të drejtë, jo nuk jam ashtu, edhe nuk kam për ta bërë kurrë këtë në jetën time. Mua më interesonte që unë vetes brenda në veten time isha e pastër, e dija të vërtetën dhe e tregova të vërtetën kur fitova gjykimin. Faleminderit shumë që ishe me ne, Evangjeli. Faleminderit për medaljet që i solle Shqipërisë. Edhe shumë suksese.
edhe urojmë që të marrë gjithë vlerësi. Se jo të bëhet kampione bote një ditë, natyrisht e urojmë Evangelin. Shkojmë publicitet, rikthehemi në pjesën e fundit, e tham që në fillim, do të mbyllim me voglushët, se është një qershori sot. Pas pak.